Ligji i ri për policinë e shtetit u jep mundësinë të gjithë personave të cilët minimalisht kanë gradën drejtues të konkurrojnë për pozicionin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, duke krijuar kështu shanse për shumë efektiv të konkurrojnë për këtë pozicion për të zëvendësuar Muhamet Rumullakun. Pas përfundimit të afateve për dorëzimin e aplikimeve, secila dosje do të kalojë në filtrin e komisionit të posaçëm të ngritur për përzgjedhjen e drejtorit të policisë së shtetit. Komisioni i përbërë nga zëvendës ministrat e brendshëm, sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Brendshme dhe kreu i Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore Florian Sulejmani do të verifikojnë fillimisht dokumentacionin e dorëzuar nga secili kandidat nëse i plotëson kriteret e përcaktuara në ligj. Më pas, kandidatët do të dalin përpara këtij komisioni ku do të shpalosin programin e tyre dhe vizionin për drejtimin e policisë së shtetit. Këto janë struktura që kanë bërë me hetimin direkt do të japin si tani, vetëm një pyetje që e kam krejtësisht pa dieni. Janë struktura që kanë bërë me hetimin që lidhen pastaj me sistemin e drejtësisë në të cilin dihet që ndërkombëtarët kanë investim të lartë. Ka ndonjë monitorim ndërkombëtar ky proces dhe proceset tjera në policinë e shtetit? Procesi i konkursit të drejtorit për përzgjedhjen e drejtorit të përgjithshëm të policisë nuk ka një mbishëri ndërkombëtare. Kryetari i komisionit është një prej zëvendës ministrave, Besport Lamallari, i cili mban pozicionin e kryetarit të komisionit, antare është sekretaria e përgjithshme e Ministrisë së Brendshme Suzana Hoxha dhe antar prap është Florian Sulejmani, kreu i AMP-s. 30 ditë. 3. Brenda 10 ditëve ata do të shqyrtojnë fillimisht dokumentacionin e dosjeve të dorëzuar nëse ato janë konform ligjit që është ligji i ri për policinë e shtetit, siç e tham, mes personave të cilët kanë aplikuar për këtë pozicion ka dhe persona që janë jashtë strukturave të policisë që ligji e ndalon. Dhe ata automatikisht do të përjashtohen për vijimin e fazës tjetër. Po pse quhet konkurs ky, për që ta kuptoj domethënë? Sepse ta kuptoj një mendje normale. Pse quhet konkurs? Janë tre njerëz të institucioneve që mbledhin disa aplikime dhe japin një pikë avarazh që mund ta bëjnë edhe pa mbledhur aplikime. Pse do refuzonte dikush të ishte drejtori i policisë? Nuk është vetëm një verifikim i dokumentacionit, sepse formimi dhe karrierën dhe kurse të ndryshme policia i di dhe pa marrë dosjet. Por e para njërë është vullneti atyre që dëshirojnë që ta bëjnë të dhe do të shpalosin një program të tyre, se çfarë do të bëjnë në 5 vitet që do të marrin mandatin për të drejtuar policinë e shtetit. Çfarë vizioni ata kanë për çështje të ndryshme, si shohin. Më pas do të bëhet një mini vetim ku do të kalojnë në filtrin e pastërtisë së figurës. Pra personat... Kjo nuk bëhet gjithsesi kur zgjidhet drejtori i përgjithshëm? Jo, nuk është bërë më përpara. Dhe mund të lihet kjo në mënyrë autonome drejtorit përgjithshëm si filozofi dhe si vizion? Ata i dëgjojnë programin tyre? I dëgjojnë fillimisht sepse detyrat e drejtorit përgjithshëm të policisë janë të përcaktuara me ligj, por më tej për të drejtuar këtë si strukturë duhet edhe një vizion se çfarë do të kujt do të japin më shumë prioritet, si do të bëjnë ndarjen e 11.000 forcave dhe detajet të tjera të cilat do të duhet që të shihet një vizion nga ana e kandidatëve për të zgjedhur. Ti si djekse e sidomos policisë shtetit, ky proces ti jepi den e një konkursi apo ti jepi den e një, le të themi, tentative për të dukur ndryshe aplikimi, se s'dua ta parajgjykoj. Që në momentin e parë kur u hartuan kushtet që do të duhet të plotëson të kandidati për të aplikuar, duke që kishte një drejtim drejt një emri konkret. Një emri. Dhe unë e thashë, unë vetë nuk e besoj që këtë do tjetë një konkurs i mirë filt. Edhe shumë prej kandidatëve e ka të emrat që kishim në wall, ky emri, apo është emrat që ti shtove... Ishte tek emrat në wall. Ishte tek emrat në wall, si pas te nuk po them më shumë. Faleminderit Dori që... Të lutem. E thedhet kaq se përgjegjësi është. Nëse zonj, është rregull dhe jo përjashtim që zakonisht kohët e ashpra prodhojnë burra të fortë dhe gratë të forta. Dhe në qoftë se tek ajo lista e gjatme rreth 20 emra të ish drejtorëve të policisë do tentonim sërish të shënjonim njërin apo tjetrin, forca e secilit prej tyre varet edhe nga koha ku kanë jetuar.
disa prej tyre kanë ndruar jetë, dhe unë do të përmendja njërin prej tyre, Sokol Barajn, ka qenë gati një vit drejtori i përgjithshëm i policisë, në kohën kur në Berat hyej me autoblind dhe me automatik, kur bandat bënin ligjin në të gjithë vendin. Kanë qenë disa momente. Kur sot nuk bëjnë, nuk kanë bandat shumë ligj në gjithë vendin? Lence. Diskutim, thjesht janë më të sofistikuar dhe nuk dalin gjatë, me blind. Dhe për mua bandat më të rrezikshme janë ato të cilat kanë kravata të mëndafshta. Pa diskutim, shumë, mund ta bëjmë këtë. Shumë të egra, shumë më të sofistikuara, shumë më të vështira për të luftuar. Dhe ato nuk luftohen dot as me koburën në brest policit, as me çizmet e tij për të rrendur nga pas. Dakor, dakor, po a jemi sot të tjera gjëra. Në të njëjtën Shqipëri ku bandat mund bëjnë ligje dhe ligjësi në disa komunitete të sigurta. Ka disa ishuj të tillë, jo nuk është kështu. Nuk është kështu. Si është? Domethënë e thën në një me një fjali të vetme që do tentoj që ta përgjigjësoj një gjë të tillë. Shqipëria ka një krim ordiner në nivele minimale, krime kundër jetës ato të cilat janë më të dukshmet, gjithashtu në nivele minimale dhe në krasim edhe me vendet e Bashkimit Evropian jemi në këtë kategori, por krimi është ai tjetri, ai që nuk bërtet më, ai që nuk ulurin më, është deportimi i tij. Po flas për banda ordinere, jo, të organizuara dhe në ekonomi. Për këtë po flas. Tani për të mbetur edhe një herë listës. Jo, jemi në të njëjtën situatë që duan në ditën kohë. Jo. Janë dy natyra të ndryshme, nuk mund i krahasosh. Janë dy gjësi të ndryshme madhse. Litra me kilogram, fjalë vjen të cilat nuk u gjen dot shenjën e barazimit sepse ka një ndryshim cilësor nga ajo kohë në këtë kohë. Banditi i dieshëm, ai i cili ishte i fuqishmi lagjës, i rrihte apo grabiste dyqanin, sot që duke dhe që duke dhe që shfaqe, sot është dhe që sot është krej tjetër gjë, madje është gati si një e faltore adhurimi për shqiptarin e mesëm, si një model suksesi. Për shkak të makinës, për shkak të statusit që ka, për shkak të biznesit, për shkak ndoshta influencës që ai ka për të vendosur për emërimin, për shkak të ngritjes së kartonit të kuq, jeshil sipas rastit edhe brenda parlamentit. Po. Kështu që krasimi mes këtyre dy kategorive është kriti ndryshe. Po duhet thon kjo, se duke si u Shqipëria atë hershme vetëm ishte Shqipëria. Jo, nuk thashtë. Jo, thashtë. Thjesht mos salinim tek gjysma për shkrimin. Që ndryt. Dhe cilat kanë qenë periudhat të egra në të cilat ka kaluar Shqipëria? 97-a, 98-a. Në kohën kur i pasigurt ishte edhe sheshi i Skënderbej. U kujtoi atëherë një grup policësh gati pa urdhër. Po vetëm me instiktin e brendshëm, po ju them një emër, Paulin Stërka ishte njëri prej tyre, me një grup djemsh, që dolën në për Tiranë, edhe në 97-ën, edhe në 98-ën. Viti 2002, unë i bashkangjitem kujtesës kompjuterike të kolegu Dervishin në këtë rast, por a i haroj të përmënd një nga operacionet absolutisht më të strukturuar që ka bërë ndonjëherë policia shqiptare, në gusht të vitit 2002, operacioni Puna, antitrafik. Sa Morelenc. Nuk më ke dëgjuar mi tash. E kam thënë disa herë. Jo, trafiku i qendrave njerëzore. E kam thënë disa herë. Më fal. Ndjes. Tu e kam thënë 2-3 herë thash dhe sot. Atëherë edhe një herë. Më fal. Absolutisht operacioni më i strukturuar i kryer ndonjëherë nga policia shqiptare. Në vijën e detit, në buzën e detit, në thellësitë të tokës e kudo. Një sukses i jashtëzakonshëm. Atëherë ka qenë ministër i brendshëm Luan Rama dhe drejtori i policisë së Vlorës, mos gaboj, ka qenë Neritan Nallbati. Viti 2005, kur në harkun e pak muajve, ministër i brendshëm ka qenë ndjeri Sokol Oldashi, kur u shkatruan një pjesë e madhe këtyre bandave ulurice të rrugës, ende nuk ishin në nivelin e sotëm. Aksioni i jashtëzakonshëm ka qenë ai Lazaratit, por me një problem. U operua trupi i smur dhe i harruan jo vetëm gërshërën dhe dorezat brenda në plag, por ndoshta dhe vetë shtratin në të cilin ishte shtruar i smuri, sepse u godit ajo plag dhe shpërtheu metastaza më pas
Lazarizuar gjithë Shqipërinë. Në gjithë vendin. Përseu me duke krijuar bekimin atyre që bën Lazarate, duke krijuar diçka tjetër shumë herë më të rënd. Duke krijuar potencialin e grupeve të caktuara logjistik, financiar, qoftë edhe eksperiencën, duke i aftësuar ata që kush ishte në gjendje të transportonte 1 tonë 1000 kg kanabis, nesër e kishte shumë të lehtë ta bënte me 100 kg kokainë. Dhe duke arritur sot në momentin kur shqiptarët, edhe rezident këtu, janë tani në vendet e origjinës, në të gjitha hallkat e këtij zinxhiri kriminal, që nga vendi i origjinës deri ke magazinimi i shpërndarje dhe shpërndarja me pakicë. Dhe meqense krimi i duhet që parat që fiton ti pastroj duke investuar, e bën sot këtë gjë, ndryndet në politik, sepse është e vetmja mënyrë për të mbjetuar. Okay. U krijua në një moment ideja e ndryshimit të rrugëve të hyrjes së drogës në Shqipëri. Dhe në qoftë se ata të cilët merren me këtë gjë,